Nuk gjetëm gjuhë të përbashkët dhe si rezervoj... Nuk kërën do të dakord. Pozita opozita në fushë Kosovë patëm përplasje mendimesh në lidhje me rastin e tre vjeqarit i cili u ke qëtrajtua në qirë dhe në gëzimin në këtë komunë. Në seancën qëthër ekskluzivisht për të, asamblistët opozitar një zëri parashtruan disa kërkesa për që nuk morën drita një shile. Hetimi plot për të zbordhur të gjitha detajet e ngjarjes, duke mos interferuar në asnjë moment në organet e drejtësisë. Kërkojmë që organet komunale të rishqyrtojnë politika dhe protokollet aktuale në lidhje me sigurinë e fëmijëve në institucionet arsimore dhe të ndërmarrin hapat e menjëhershëm për të përmirësuar kushtet në institucionet parashkollore. Për këtë çështje nën kryetari i komunës Besnik Osmani tha se duhet të pritet verdikti final i organeve të rendit. Kush çka ka bërë, kush për çka është pajtuar, nuk e gjykojnë as sot, as dje kur informuar për rastin, as nesër, deri sa të herë këtë të thotë drejtësia. Për pak çaste tema e dhunës në kopshtu harrua, e u fillua debati për krejt diçka tjetër. Te veç mundesh me thonë e shtes ose se shtes rrët inicus iniciativës ose që ti iniciuset që i ka dhonë që to të propozime. Dhe s'kom nevoj për ligjerata sepse i kum kryu më të. Kjo pik që doli jashtë rendit të ditës nuk kaloi me që nuk mori vota të mjaftueshme. Abstenime a ka